Sa paroi keni marr me vete edhe sa pritni me shpenzu deri për vendin pushimit? Unë kam marr porë, boll, po me shpenzu se kam njetën. Se unë jam i nu me juve kosovarëve. Sa? Edhe vetë jam kosovar, e pse dinë ju vet? Se s'po shkojnë për porras, po bëna në hiç. Po na bëni rrëpëskop neve diasporën. Na qitë në të gojnë, të na unë, se të shpegu finit e kënina. S'po më gojnë mund që të diaspora, se një a dy vjetë se kësha shkel një Kosovës absolutisht. E pëse të kjo arë, pra? Eh? Unë e ku morë vesh, më shëtit, më knoqë. A pare me dhonë, ba dihova s'ka, se ku për shkojnë a me ble, vesh për në këshyri njërë diaspora e për në atrusin, pik, tik, vesh për në qmimet, ne. A plet që mi kryt të shpenzimet, apo me të kryt dikush për familjarët? Ne, ne, unë e këm. Unë e kryt shpenzimet, për ne i morëm paret me njërës. Që për njërës. Shure dola pe shpije, kofet, me menxez të hongër bëkë.